لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد الله نفالن درايم اذا وتم بريتي جيثهر ديم فاليا ودزيم كركويم صلوات الدعاء جيثهر يا دغم تداشري تون محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا ستي شوغوت تي سي ذمبي تجيث اتا تسيلت كان باسو dhe pasen rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Sot, inshallah, me lejen Allahu do të flasmi për Musajn a.s. dhe magjistarët e faraonit. Pasi që Musa a.s. i dërgoi, i solli shumë argumente faraonit dhe nuk i pranoi, Allah Azzawajal i adhuroi edhe dy mrekulli tjera Musajt a.s. në mënyrë që faraonit t'i bindet Allah Azzawajal edhe t'i nënshtrohet besimit të drejt. Pas këtyre argumenteve që i solli Musa a.s. faraonit dhe nuk i pranoi, atëherë Musa a.s. i tha faraonit me këto fjalë që na tregon Allah në Kur'an. Awalau jituka bi shay'in mubin. Dhe më thon pas atyreve që unë ti tregova se Allah Azza wa Jall ka kriju qiet, ka kriju tokën, ka kriju çdo sen që ka në qiet edhe në tokë kështu me radhë atëre. Pas kësaj tha, a don tha unë ti me të prue, me të cilë edhe një argument i cili është i qartë që ti e sheh, edhe pse edhe ato të tjera ti sheh. Mirë, po një argument tjetër që të jetë i qartë për ti e që ti mos të kish arsye që nuk e beson, nuk i nënshtrosh Allah të zogje. Kale fe ti bihi kun të minë sadiqin. Qka tha faraoni, masjel ma bje këtë argument nëse ti e besnik, nëse ti e i vërtet, nëse ti vërtet jetë e thonë të drejten. Atëherë Allah zogje, qka i tha Musajt, fe el ka asa. Atëherë Musa a.s. e hedhi, e gjujti shkopin e ti në tokë. Edhe shkopi ti u shëndru, u ban një gjarë për i madhë. Që kjo është argument i qartë nga anë Allah të zëvëgjel për faraonin, i cili a i kishte shumë magjistar afër ti, afër vetës e ti, që ata ja majshin dhe indimëshin me majtë fronin, frontin e ti, pra, kjo është një kundër argument për ata me pas e qëfar do të ndodhe pas me magjistarët e faraonit. Pra tha gjuje dhe Musa a.s. e gjujti shkopin dhe u shëndruen në një gjarë për të madhë. Kjo është argumenti i pari, dyti dhe dorën e ti pasi që e nxjerrin në shetull, ajo ishte krejt e bardh, argumenti dyti i qartë për faraonin nga ana e Musajt që Allah Azzawajal i adhuroi këtë mrekulli, që njerëzit e sheshin, të gjithë ishin prezent këtë. Atëherë faraoni edhe kur i pa këtë dy mrekulli, çka tha? Prap nuk besoi. Tha, kjo një magji që ti e ki bërë, dhe na do të dalmi me magjin tonë dhe ta shohmi se kush do të fitoje, a na apo ti? Edhe është përndajti lajmin se këta dy vëllezërit, Musaj dhe Haruni, janë dy sehirbas, janë dy magjistar që i dënë juve me avë deviju e fejnë. Edhe kështu e kanë metodën shumë të shkëlqishme, janë shumë precis, janë shumë strateg. Po normal, precis dhe strateg se Allah Azzawajal u ashpalli shpalljen. Pra ata nuk shkëshin me mendimet e veta, por çdo sen që ka veprojshin, atë që Allah Azzawajal i urdhërojke. Dhe gjitha kur njeri shkon me shpallje në Allah Azzawajal, shkon si pas uzimeve të Koranit dhe rrugës e pengamerve, gjithherë triumfus, gjithherë është fitimtar. Por shikoni, thot këtë di vëllezërit janë të disehir baza që ata janë me një metodë shumë të shkëlqishme, që juve dojnë me ju deviju. Edhe takimin që kur me dal me shiku se kush është në të vërtet,
e lan ditën që e kishin ditë feste në kohën paradreke. Dhe kishte qëllimi i Musait a.s. që njerëzit të ketë sa ma shumë edhe të shohin mrekullin e Allah të zogjel edhe të shohin kotsin e faraonit që ai nuk është Zot, po Zot është Allah zogjel i cili ka kriju çdo sen edhe ai meriton vetëm të adhurohet. Edhe kështu ron dakord që ata mu takuet ditën që e kanë ditë feste në kohën paradreke që faraoni i mledhi të gjithë magjistarët nga llojet më të ndryshme, më të fortit që ishin, edhe në për periferit e qiteteve që thuhet 70 kanë qenë apo ma shumë, apo ma pak, e sigur që ka qenë i numër i madhë, edhe me dalë me shiku tash se kush është në të vërtet. Para se me filluë, kjo që paralajmëroi Musa a.s., Musa a.s. i këshilloj magjistarët, duke i thonë, keni frikë Allahun, la tefteri alallah il-kedhib, mos shpifni për Allahun rrejnë, mos shpifni për Allahun gënjeshtër se Allah ka me ju dënu, se kje cila ashtë ju që keni të bo, jeni duke i mashtrua njerëzit, dhe jeni duke ndimua zulumqarin, se faraoni ishte zulumqar, dhe zulumqar matë manë se faraoni nuk ka pas, ki dhe logaritet se i pale ka shpik ateizmin, që s'ka Zot, pro vetës e ti i ka thonë Zot. Dhe po i këshillon duke i thonë, keni frikë Allahun, mos shpifni, rrenë për Allahun, dhe duke ndimua zulumqarin, se nuk lejohet me ndimu zulumqarin. Allah ka thonë në Koran, mos anoni, nga i cili ban padrejtësi, ban zulum, se edhe juve kam ju kap, kam ju godit dënimi. Pra pi zulumqarit gjithherë duhet mu largu, nuk guxon kur me ndimu, se të kap dënimi Allah ta zogjel. Këto posë se i rbazet që i mashtreshin njerëzit me magjinë e tyre, ishin duke e përkra edhe ndimu e faraonin. Pra një fushat madhe që në të ko magjia e ka lujtë rolin e medjave. Sikur se sot e këni pa media, qëfar fushatet madhe bajnë? Pra edhe në të ko s'ka pas media. Në të ko rolin e medjave e kanë lujtë magjistarët që kështu e kanë mbrojt faraonin. Dhe për i këshilon, keni frikë Allahun, se kam ju kap dënimi Allahu të zogjel. Dhe ata para se me fillu atë magjin që e kishin, Allah thët, ata u vetmun, fetene zeu, dhe ata polimizun, diskutun me zveti, u asarru në gjua, dhe diskutimin bisede në fshehen, thua që janë përshal me zveti. Dhe në fond dolen me një fjalë që faraoni, falni, Musa jashtën magjistarë. Dhe magjia e tyre ishte shkopinjet edhe litarët. Që kjo i përgjason asaj që Allah Zogjel i tha gjuje shkopin të Musait a.s. dhajtë të shëndrot në gjarpër. Dhe i than Musait, apo i gjun ti i pari, shkopinjet edhe litarët, apo na e gjujna të parët. Atëherë që ka tha Musa a.s. bel, el ku, ju tha gjueni të parët, ju hidhni të parët. Dhe ata i gjujten shkopinjet e tyre, dhe litarët e tyre që shtëtë Allahu dhe në shikim të njerëz më banë, sikur se po lëvizin edhe janë gjarpni. Shtu magjistarët gënjejnë, aje sështë e vërtej, duni me ditë, mos t'ju mashtroje magjia. Gjithherë magjia është rrenë, është e kotë, shikoni, Allah të dhe në shikimin e njerëzve, ma ato metodat të cilat ata i kishin, thëtë, u dukë sikur se po lëvizin edhe janë gjarpni. Apo në vërtet ata nuk lëviznin, janë ashtu sikur se i kanë gjujt. Mirë po ma ato metodat, mashtrimet e tyre, djaj që i kanë kështu i mashtrojnë njerëzit. Dhe Musa a.s. kure po kështu, ishte e natyrshme mu friksu. Qistot edhe Allah në Koran, dhe Musa në vetën e ti e niti një loj frigi. Jo që dyshoj, po ishte e natyrshme, frik, natyrore, mu friksua, krejt kunder. Magjistarë të mëdhej, i kanë gjujtë magjit, dhe ishte kjo e natyrshme që njëri me ndi këtë lej frike. Amo, jo mu frikësue me dyshue në Allah në zogjel. Allah që ka i tha, la të khaf, mosu frikëso. Mosu frikëso. Dhe pasi që e gjujti Musa a.s. shkopin e ti, dhe vërtet të shëndru një gjapër të madhë,
filloi ta shket njën nga një edhe shpejt, mi gëlltit, mi hangër, shkopet e tere edhe litarët e tere. Edhe njerëzit po çuditën. Edhe magjistarët kur e panu çuditën dhe e kuptun që kjo s'o magji. Sa ata e dishin trillimet dhe mashtrimet e tyre që i kanë bon. Kur e pan magjistarët se çka po ban vërtet shkopi i Muzës a.s. pasi që e gjujti feolkia saharatu sajidin thët Allahu dhe se i rbazët mini heriran se është dhe Allahu të zogjel. Shikoni çka do të thot e vërteta besimin Allahu në zogjel imoni. Pra e dishin që ata i kanë mashtru njerëzit. E dishin se çfarë është magjia. Dhe kur e pan natë mrekullin e Muzën selam e kuptun se kjo vërtet nuk ka magji. Kjo mrekullin binatirore që e ka bu vetëm Allah azza wa jall. Dhe minjëherë u gjujtën në sejdë dhe thanë Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Na i kena besu Zotit të gjithë botrave, Zotit të Harunit dhe të Musajt që këta na thirin me besu. Tash vetëm ndalmi edhe të mendojmë. Ishin njerëzit më të afër të faraonit, që para se një gjujtë shkopinit e tyre, qka i thënë faraonit? A kina nash problem nëse na fitojna? Faraonit qka tha, kale, na, po, gjithësësi, qysh nuk kini sh problem? Ju kini me qenë prej rrethit të ngusht, pra ju ma mroni mua, faraonin, dhe kini me pas autoritet veçant. Pra shikoni, qëfar përparsie kanë pas magjistarët, një, dy, e dyshin se kush është faraoni, qëfar ushtrije ka, qëfar zullumi ka dhe qka ka me bo me ta, me gjithat, edhe pse ishin nënën e faraonit, kur e pan të vërtetën, mini heriron sesh dhe Allah ta zogjel duke thonë, na e kemi besu Zotin jetët të gjithë botrave, Zotin e Musajt dhe të Harunit që na thirin këta me besu Allahun ja. Faraoni kur i pa çka tha, çfar? Ju tha besut para se one me ju dhon leje, që ishin nënën time, çka tha pastaj? Ky tha o magjistari i madh që juve ja kam thue magjin. Shikon jo i njerës çka dënë të thot njëri kur se dënë të vërtetën. Njëri cili është trahtar, ashtën keqëbërës, ashtën zullumqar, sa dush mi pru argumente, ai gjithherë mundohet më arsetu e vetën. Pra herën e parë, kur Allah azza wa jalla thamja tregue mrekullin, tha kja o magji. Tash herën e ditë, pasi që im ledhi magjistarët e vetë, edhe fitoj Musa a.s. me mrekullin e Allah, qka tha? Atëherë ky tha o magjistar, që e kam su juve magjin. Dhe qka pjo thë qfar? Ju keni besu para sa une me ju dhon leje juve, tha kam ja u këpu duart edhe kam bë tërthoraze. Dhe kam ju lidh kështo në trungjit e hurmave. Edhe ta shomi se kush kam e konë, ju apo unë. Qka than prap magjistarët, që tashmë nuk ishin magjistarë, nuk na mërzit ajo qka ti thue. Nuk të japmi ma përparsin nga ajo që ti thu dhe na ki detiru me bo këtë magji. Fëkdiman të kad, ti tha gjiko në këtë dunja, ti tha munësh me gjiku ndaj nesh në këtë dunja, ndërsa botën tjetër për neve gjiko në Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra shikoni qka dëmë të thot mrekullia e besimit e imanit në Allahun azza wa jall. Pra nuk ka pas ma zulumqar se sa faraoni edhe ushtrija e ti edhe këta njerëz ishin në anën e ti, me gjithat sa shpejt ndryshun zemrat e tyre, imani tyre dhe ata pranun edhe vërtet kështu faraoni dënoj duko aprej këmbët dhe duar tërthorazi edhe kështu aj i lidhi në trungit e hurmave, me gjithat ata nuk u dërzun duke thonë se na dëshirojmë shpërblimin Allah të zogjel në gjennet, në të cilin rjedhin lumejt, ndërsa i cili kam i shku e mujrim, kriminal, zulumqar Allah të zogjel, Allahu ata dhe të dënoje me zjarë të gjennemit. Allah është më i mirë dhe është i përjeqmi. Kjo e pronim si mi madhë besimtar të ndëruar, që neve në të regonë se qka dënë të thët imani besimi në Allahun subhanu wa ta'ala. E pas kësaj çka ndodhi inshallah ligjërata të ardhshme, e kulli kauli hadha astaghfirullah li wa lakum.
mm-hmm.